Ora kujt e ferit, autori poemës Colette Straboini, Washington DC. Monologu i një vajze në agoni në Trieste. Se di se kush në trup ma soli këtë hell të bardh në gjakun tim. A ish një korbizi mesnate, a lule këputur në mbarin. Se di vërtet, se di se kush ja tregoj portën e shtëpis. Trokiti bute dhe pastaj mu shfaq si yli gjithësis. Atë natë kur djeli në det t'u shua, e yt u shfaqen me drithërim. A i nzori dhëmbët e vampirit, të pinte të shëm gjakun tim. Tani në qoshk të rrugës flë, pikëll është mardhur mbi një dhok. E s'mundem tejta zboj këtë djall në gjak që quhet drog. Nëse më shini të përpëlitem, e trupin tim më shires fjallë. O Zot, ta dini sa mundohem, por s'mundem t'apës. E nëse s'gjeni far mundësie që ta shpëtoni trupin tim, ma hidhni si për një kuvert të vdes, të tretem në harim. Në përëndërime të shoh pëllumba, aty ku rri, aty ku flë. Vdekja kur të më sjell qivurin, të shkoj të mbyllem pa nxjerrëzë. Elegji në hijen e Akropolit. Jullin të Atikis, mrekullia e Atikis, burëni se ju kam bjerë Sokrati. Me gjithë se indrituri Sokrat ishte krathat e pa fuqi, ati veç mendje i punon të prandaj të do mendja. Se s'kam bjell ullin në kopshtin e ti, në kopshtin e ti. Vetëm filozofia zin të rënjë krathatit Sokrat. T'ishte gjendur një kup vaj, mi gjithë se pju helmin vdekje ndjelës, do t'kishte shpëtuar mrekullisht. Dhe kështu nuk do të turpëroj Hipokrati. Jullin të Atikis, mrekullia e Atikis, burëni se ju kam bjell Sokrati. Kush e di, çmërgjimtar varharuar ju kam bjell. Mos qeshni ju statujat Olimpit, me mua që sot ri në heshtje, ndërsa në fytyr më bjen riga shiu. Nuk është nderim për ju, ky qëndrim solem, por kam trishtim në zemrën time për jetën e një djali që sot vdiq. Tek flintën e omonia të ky shesh, me plaka gurin në kok, e qjelin si kuvert, zbukuruar me kurora i jesh. Natën ra një ylle mbi koki fjeti bashk me ëndrën, si kur të ishin vëlleze, dhe kur erdha gimin ngrin që të dy. Statuja të Olimpit si mund të qëndroni ashtë ngurta për balë këti trishtimi, që rjedh fytyrës sime si pikloti, që rjedh nga vetë qjeli si rëke me yje. Dhe qëndrojnë të ngrirë në nderim të fundit djali që nga nëna larg mërgoj. Statuja zemër gurta as një dhimbje, nuk e trondi qëndrimin tuaj krenar. Prandaj në këmbët tuaj apo le trastën, e mërgjimtari që u fliu asonte. Brenda një grusht dhe nga Shqipëria, brenda kish një ëndër e një shprec, për një artë të votë s'kelbuz lumit, për një shtëpi e një vresht. Djaloshi që Athinës i ranë prerë, si ta kish nëne mësu zgjua. Mereni këtë rast trofe mjerimi, shtoni lavdin tuaj në Olimp, me dëshirën mi vjeqare të flimit, që su shua kur në për këta tempuj. Andërim, engjit e bukës, po
gjysmën e bukës së argjentarit. Sonte, gjysmën tjetër do ta lëktu për ju, mbi tryezën e refugjatit që jeton për një viti në një përdesë të Kesarianis në Athinë. Do ta lë me shpresë se kur të dremis, fluturim si në ëndra do vini ju fëmijë të Shqipërisë sime. Të vini si engjë, të bardhë ta shuani urin me gjysmën e kafshatës së shkret që nuk më shkon. Do t'nga dhimbja dëshpërimi nga mjerimi juaj që është dhe mjerimi im. E jani unë po flene qoshkun tim në një batanie të vjetër nga kohë e pas luftës që unë rakish sjell për fëmijët e Greqis. E tani ngroh kocka e mia të drobitura. E jani portën me kini hapur mos kini frikë, vetmja gjë që troget në këtë shtëpis. Përdhes është zemra ime, rame snata e gjumi më përhumbi në botën e ëndrave. Erdhët ju pash, të bardhe të bukur të kyni të porta, nata nxinte e asyje nuk ishte ndërsa ju. Si cërinit si zoq pranvere me një këngë mrekulli, unë i ma gjepsur nga mi mula, juaj e humba krejtësisht. Zbardhi mëngjesi e zhurmë shëmia fimës në njergullën e dendur dhe zhurmë e troveve që ikin vajtueshëm pambari.